kur sunduesit grinden në shvepra me fundet e prezentuar nga shkrimtari Ismail Kadere, e në të rëfet fati i qindra autorve që shkruani në kohën e diktaturës. Është një letër këmbim, më pak është një grindje midis Stalinit dhe personatë. Përmes një bisede telefonike të zhvilluar nga udhëheqësi Stalin me një nga shkrimtarët më të njohur të asaj kohe, Boris Pasternak, shkrimtari shqiptar Ismail Kadere rëfen jo vetëm joshjen që shtyn njeriu drejt pushtetit, por edhe shenjat që diktatura lë tek një shkrimtar. Kadere bën edhe një herë thirrje që dosjet të hapen. Ka një pengesë që duhet të shqetësojë të gjithë. Nuk është i pamundur, kundërt. Pengesa jemi ne. Duke filluar nga ju, nga unë, nga tjerë. Kur sunduesit grinden u prezentua në panajirin e librit e për më shumë se 2 orë, mblodhi rreth autorit shumë dashamirës të veprave të tij. Erdhën stendën e unë ofrit në fakt për të bler librin e Kadares. Po, sepse jam studente e gjuhëletërsisë dhe isha informuar përpara. Kemi studiuar, kemi lexuar shumë veprat e tij. Është një autor që mua m'pëlqen shumë. Dashur besoj se edhe për gjithë shqiptarët. Mora librin e Kadares. Kadares është ndër shkrimtarët e mi të parapëlqyer dhe ishte emocion shumë i madh që ta takoja nga afër. Është janë mundësi që rrallë të jepen në jetë. Por a do të jetë kjo vepra e fundit e Ismail Kadares? Shkrimtari nuk është në gjendje të jap një përgjigje të saktë.